Republika e Kosovës mirëprej planin e ri të BE-s për zgjerim dhe mbetet të përkushtuar maksimalisht për hapat e rëndësishëm përpara në këtë proces. Kështu ka deklaruar në Paris zëvendëskryeministri për integrim evropian, zhvillim dhe dialog i Republikës së Kosovës Besnik Bislimi, gjatë një takimi me sekretarin e shtetit për çështje evropiane të Francës, Laurence Bon. Procesi i integrimit evropian sipas Bislimit duhet të jetë i bazuar në meritokraci e shpërndarjes së barabartë për të gjitha shtetet. Kosova është tashmë në vitin e 7 të zbatimit të marrëveshjes së stabilizim asocimit dhe gjendet e përgatitur institucionalisht për marrjen e pyetësorit të statusit të vendit kandidat për anëdarësimin në Bashkimin Evropian, deklaroi Bislimi.